Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Mos mirënjohja është nga moralet më të këqija që mund të ketë njëri. Mos mirënjohësi është nga njerëzit më të urryer. Në marrëdhënie me njëri tjetrin. Dikush të zgjat dorën, të kërkon një borx, dhe ti e ndihmon. Qoftë ky borx në lekë, qoftë ky borx se të kërkon që ti ta ndihmosh që të bëhet pjesëtar me ty në punë. Nuk merr vesh nga puna. Nuk e ka të zgjuarsi. Ti jep dorën e ndihmës, e ndihmon, e man krah. Derisa vjen një moment, ai e kupton që ti ke krijuar besim, ai e kupton që ti nuk e kontrollon dot dhe fillon pastaj zhgënjimi. Dhe fillon pastaj mosmirënjohja, dhe fillon pastaj vjedhja, dhe fillon pastaj hilja, derisa ta kuptosh dhe pastaj do t'i thuar, do të çojë në gjyq. Thot ku dush shko? Nuk ngjen dot. Nuk kap dot. Harron se ka dikush tjetër që e shikon. Mos mirë njohës, haron ditën e parë kër ka zgjatur dorën, shkon dhe kërkon borx, e je borxin, shkon pas a i thua vajdashur, erdi koha borxit, kthe e borxin, ati u bën e bezdisëm. Jo, balë dhe ka i farë kuptim, o vajdashur pasërri e ime, harove ku erdhe dhe kishe dorën e ullur, dhe dojë që ndimoja ishin gjenet vështirë dhe të zorën nga gjenet vështirë, a kjo mos mirë njohë të pak tën, me e pak ta, o vla, nuk ka mundësi. Sma ka kriju Allah o zëgjën mësin, Zotë është dëshmitar, që të kur të kisha do t'i jepja, do t'a gjesht edhe atës që t'ka dhenë, do t'a gjesht mirë njohës, do t'a gjesht me të vërtet, me si edhe t'lartë, po ndryshe, sot është vështirë. Në për shokët dë gjojmë, në për njërët dë gjojmë, nuk mund t'jap do t'... Si jap do t'borqë, pse? Se jap me dorë dhe pasaj, se marrë do t'pasaj. O vlezër, Allah o zëgjën ka si të fe, për qenë jetën tonë për diqme pjesë e saj. Nuk e ka sillë Allahu Azza wa Jalla fen për ta marr një ligjërat, për ta dëgjuar, ose sa u kënaqem, dalim jashtë aty, mje borç, dinë gamet inshallah ndar. Se s'ka kush. Jo vëllezër, vepër. Mos mirënjohja është nga kebair, është nga gjënahet e mëdha. Ki kujdes. Që ti jesh mos mirënjohës në jetë. Qof me familjen, qof me shokët, qof me njerëzit, pasaj aq më keq pasaj me krijuesin e gjithësisë. Elus Allahu Azza wa Jalla. Të na falë dhe mëshiroj. E lusë Allahu në rrugën e drejtë na udhëzoj. O, Zotë gjithësisë, lutemi, që të mos dalë asnjë nga kjo shtëpi, përveç se ke falur, përveç se ke mëshiruar, përveç se e ke lumturuar.